Drejtoria e bujqësisë në Ferizaj, në kuadër të projekteve të saj, ka bërë thirrje aplikimin në adresë të fermerëve për projektin e përkrahjes me mekanizëm bujqësor. Kjo në vazhdim të subvencioneve dhe çon herën e parë që komuna implementon projekte të kësaj natyre. I pari kësaj drejtorie Borim Bajrami ka thënë se ky projekt në një mos e zëvendëson projektin e subvencionimit të kamatave, por që ky mekanizëm është i ri dhe lidhet kryesisht me kërkesat e fermerëve. Interesimi i kryetarit Aliu është që të cilëm risi në secilën drejtori dhe në aktivitetet tona. Është planifikimi vitit kaluar, do thonë mekanizimi bujqësor, bëhet fjalë për rreth 65.000 euro vlerë investive. Nuk ka ndodhur në të kaluarën, po ndodh për herë të parë në komunën e Ferizajt, që t'i përgjigjë me interesimit të fermerëve për blerën e mekanizimit të ri. Keni parasysh që është investuar vetëm në komatat kredive, bujqit kanë apliku, kanë marë kredi me gjoja blerën e mekanizimit, po nuk kanë ble mekanizim të ri, dhe më tonë kanë ble mekanizim për dortë, dhe ne pas analizave që kemi bërë në teren dhe kemi po gatishmërinë e fermerëve që ta punojnë tokën, ne jemi interesu dhe kemi bo këtë projekt, investim në mekanizim të ri, jo të përdort, mekanizim të ri, i cili do të jetë gjatë dhe do të hynë në funksion fermerëve bujqëve tanë. Për me tepër bëhet e ditur se interesimi fermerëve për këtë projekt është i lartë. Në këtë projekt besohet se nuk do të ketë participim nga ana e fermerëve, ndërsa kriteret janë ato që i përcaktojnë fituesit. Ko interesim të jashtëzakonshëm do t'i jepen falas, do më thonë gratis, nuk do të kenë obligime të paguin as pjesë marrje të gjithë fermerë që kanë apliku. Është interesim shumë i madhë, ne do të bëjmë përzgjedhje në bazë kriterëve që i kemi saktuar. Janë disa pajise që kushtojnë pak më shtrejt dhe janë të dedikume për fermerët që kanë tokë të hapsirat moja të punu me kështë. Komuna e Ferizajt shumë shpejt do të bëjë shpërndarjen edhe të më të kultivatorëve, por edhe do t'i përkrahë edhe bletartë. Po, tani fillon faza e projekte kështu pak më të veçanta, do të bëjmë shpërndarjen e më të kultivatorëve, zbashku me pajisje, siç janë kosat dhe frezat që do shpërndarën të fermerët tonë. Jemi në përfundim të përpilimit të listës e përfituzve dhe kjo do të bëhet, po besojmë rana dyjove do të bëhet shpërndarja. Po ashtu pritet që projektet tashme të kemi edhe në bletari, do t'i pajisim bletart me kosheret e bledhve, por nuk do t'jen kosheret zakonshme kështu, do t'jen kosheret e kombinuara me plastik dhe me dru, që po besoj janë majet gjatë dhe do t'ju hinë punë bletarës. Komuna e Ferizajt së fundi ka arritur fondet për përkrahjen e këtij sektori, i cili po vlerësohet si më i rëndësishëm në ngritjen e prodhimtarisë dhe hapjen e vendeve të reja të punës.